Belyssut. The mare from Thel. Mare from Thel. Me bark. By any moment. The Leroy. Leroy from Great. Then ye. Një valë relaksimi, si ujë që rjedh në trupin tëndë dhe relakson trupin tëndë, të liron të qetëson, ndjej muskuj si liron, relakson dhe nerva shkrijen krejt. Merë pra frymë thellë. Merë frymë thellë me barkë. Mbaj një moment dhe liroj frymën krejt dhe ndjej ujin si rjedh në trupin tënd dhe e çliron e pastron. E liron trupin tënd. Ndjeje. Merë pra frymë thellë. Merë frymë thellë me barkë. Mbaj një moment. Dhe liroj frymën krejt. Dhe ndjeje. Mendime si largon dhe ikin larg. Dhe një val si rjedh në trupin tënd. Të liron, të çliron. Një trupin të lirë. Dhe imagjino një ujvar. Dhe vazhdo të marrësh frymë nga dalë, brënda dhe jashtë. Imagjino se je në një vënd të qetë, në një lëndim dhe ka një ujvar. Ndjeje ujë. Imaginoj ujnë si rjedh, ndjej tingullin e ujt. Ndjej e paqen që ka në këtë vënd, dhe ndjej e paqen brënda tej. Dhe rreth e rrotull teje. Ndjeje trupin tënd. Si çlirohet nga uji. Lejoje ujin të rrjedhë në trupin tënd. Në qelizat e tua. Dhe i pastro, i rigjenero, i qliro. Dhe imagjino në vëndin ku je ullur. Imagjino një dritë. Që vjen nga lartë, nga universi, nga kozmosi, vjen një dritë. Mund të imaginosh si dritë të lëngshme, që vjen zbret në kokën tënde. Relakson majën e kokës, zbret në kokë, e çliron, në fytyrë.
Z bret në qaf E pastron, e shliron, e shëron Z bret në shpatula, ndjej shpatua Si liron, shliron, ndjej e dritën Si z bret në kra, në kraror Dhe lëshor Në zemër Ndjej e zemër Si relakson e qliron Ndjej e dritën Si rjedh në trupin tënd Rjedh posh në bark Posh në pelvis, në kofsh Zbret në pulpa, në këmb Dhe ndjej e dritën si zbret poshtë akoma më thell Dhe shkon thell në qëndër të tokës Dhe imagjino se kjo dritë rjedh nga trupi jotë Rjedh dhe shkon thell si ujë në qëndër të tokës Imagjino e rjedhën e dritës Si një ujë që rjedh në qëndër të tokës Dhe shko thellë me vëmendjen tënde Në qëndër të tokës Dhe ndjeje se ka lëshuar rënjë të thella Të bukura Ka lëshuar rënjë të shëndetshme Në tokë Dhe ke shkuar thellë në qëndër të tokës. Ndjeje, je në një vend plot me dashuri për ty. Dhe tani, imagjino se energjia në qëndër të tokës, energjia e tokës, dashuria që ka toka për ty, ngjitet lartë si një dritë e bardhë, ngjitet lartë sërish në trupin të ndjeje këtë dritë bardhë që ngjitet nga qendra e tokës dhe ngjitet lartë nga këmbët, pulpat, kofshët, pelvisi, barku, krahërori, shpatullat, qafa, koka dhe ndjeje këtë dritë në gjithë trupin të ndjeje këtë dritë në zemrën të Si të jep dashuri Të shëron Të shiron Të pastron Krejt Gjith trupin ta Dhe zemrën tënde Një Një paqen Dhe ndjeje zemrën tënde Në këtë moment Imagjino Se fryma jote Hyn dhe del Nga zemrë Imagjino se fryma jote Hyn dhe del Nga zemrë Dhe tani Ndjej në zemrën tënde Dashuri Ndjej dashuri për jetë Ndjej dashuri Për trupin tënde Ndjeje pasionin për të jetë Lidhë me zemrën tënde Ndjeje fuqinë e saj Fuqinë e madhe të zemrës Ndjeje Lidhë me të Dhe ndjeje
dashurin, si përhapët nga zemra jotë, në gjithë trupin të ndjeje. Shijoj, dhe të kësa ndjejmë dashurin, të kësa ndjejmë pasionin për jetë, falenderimin për gjithë shka që në është dhënë. Do marrim frymë me ritëm, më ndihmë mua, merë frymë brënda me hundë, 1, 2, 3, 4, 5, qëndro një moment dhe liroj me gojë dhe lësho një tingull, ashtu si ta ndjesh ti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tani merë pra fryme und. 1, 2, 3, 4, 5. Qëndro një moment dhe liroj frymën me gojë dhe lësho një tingull. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Merë frymën brënda. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dhe lësho një tingull. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Brënda. 1, 2, 3, 4, 5. Dhe jashtë. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Brënda. 1, 2, 3, 4, 5. Qëndro një moment dhe liroj me një tingull. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tek sa merë frym, ndjeje ujin si e pastron trupin tëtë, e pastron qelizet e tua, të pastron dhe të shëron, të rigjeneron plotësisht. Brënda. 1, 2, 3, 4, 5. Jashtë. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Brënda. 1, 2, 3, 4, 5. Qëndro një moment dhe liroj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Merë frymë brënda. 1, 2, 3, 4, 5. Qëndro një moment dhe liroj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Merë frymë brënda. 1, 2, 3, 4, 5. Qëndro një moment dhe ndjeje se futesh thellë dhe më thellë në zemër. Liroj me një tingull. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Merë frymë thellë brënda. 1, 2, 3, 4, 5. Qëndro një moment dhe ndjeje se futesh thellë dhe më thellë në zemrën tënde. Dhe liroj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dhe tani vazhdo të marrësh frymë normalisht. Brënda dhe jashtë zemrës tënde. Dhe futu thellë dhe më thellë në zemrë. Lësho, ndi trupin të, se futesh thellë dhe më thellë, ndi
c'est le change. Faut faire le monde. Në këtë vënd, ku ka uj, ti lundron, lundron, thell e më thell. Shkri, shkrej, lësho, shkri u krej, me ujnë. Futu thell e më thell, lundro, lundro në zemrën tënde, lësho, lësho plotësisht, ndjeje. Futu thell e më thell, dhe lundro, lundro larg, lësho krejt, lësho. Lësho në zemër. Tani e në zemër. Ndjeje në zemrën tëndë. Dua në zemër. Që të gjesh veten tënde të vogël. Shiko në zemrën tëndë. Shiko në zemrën tënde një sken. Ndoshta në këtë sken. Ndoshta është një vend me liqen, me det. Dhe dua të gjesh veten tënde të vogël. Në këtë ambient. Ndoshta vetja jote e vogël. Ndoshta është ulur pra ndonjë liqeni apo deti. Apo pra ndonjë lumi apo rëkeje. Imagjino një vend në natyrë. Dhe gjeje veten tënde të vogël. Gjeje dhe afro. Afro. Afro, shkoj afër. Do numëroj nga 5 në 1. Në 1, do jesh afër, vetes tënde të vogël. 5, fillo të ecësh, drejt këtij fëmije. 4, afro, gjithmonë më shumë. 3, hidhe hapin, afro, afro. 2, i akoma më afër. 1, tani i afër. Me veten tënde, kur ke qenë vogël. Kur ke qenë vogël. Tani, ulu prangë të fëmija. Edhe thoi, jam këtu. Dhe shikoj si ai fëmi,
ik denk ook aan natuur. Terceiro, mas o derde, de tua pó, herda por tu. Por suar que ardo, de ti sua. Kam ardhur të të jap dashuri. A mund të përqafoj dhe shife si ky fmi thot po, po dhe përqafoj, përqafoj fort dhe thuaj të pranoj plotësisht. Të dua pa fund, dhe të pranoj. Të gjitha të ndjenja, të pranoj plotësisht. Dhe të dua pa fund. I sigur dhe i mbrojtur në krahët e mia. Të pranoj. Bashk jemi në paqe. Bashk jemi të lirë. Bashk mund të bëjmë gjithçka. Tani ndjeje se i fëmijë i vogël të thot po, bashk mund të bëjmë gjithçka. Dhe të thot, ti mundesh sërish, të ndjesh lumturin, të lumturin, që kishim kur ishim fëmijë. Është e mundur. Dhe mund t'i realizojmë, në ndraton. Mund të jetojmë një jetë të lirë, ashtu si e duam ne, në dashuri, me familje, me vetë. Mund të jetojmë dhe të shprejmë vetën plotësisht. Ndjeje vetën tënde, ashtu të përqafuar me fëmijën. Fëmijën tënde të brëndshëm, veten tënde të vogël. Ndjeje. Ndjeje se çfarë të thotë ky fëmijë i vogël. Ai di shumë. Di shumë për jetën. Dhe thuaj të pranoj. Të pranoj plotësisht. Të premtoj. Sa jo që unë të jap. Është dashuri. Pa fund. Dhe pa asnjë kusht. Dhe në çdo moment. Dhe në ato momente. Dhe në ato momente kur ne të ndihemi keq, unë të pranoj plotësisht. Do t'jap dashuri pa fund. Në ato moment, unë jam këtu. Të premtoj. Dhe ndije se ky fëmijë i vogël lirohet, lirohet, gëzohet. Dhe të falenderon plotësisht. Të faleminderit. Faleminderit. Dhe kthehet në dritë të pastër. Dhe futet në zemrën tënde. Dhe liron zemrën tënde. Përfundimisht. Dhe ti ndjen në zemrë një shërim dhe një çlirim të madh. Ndjeje dritën në zemrën tënde. Dhe ndjenë në zemër
e dashurita madhe që shlirohet nga zemra jote. Një nga zemra, një dashurita madhe, një pasion për jetën, një dëshirë të madhe për të krijuar. Një si shpërthen nga shpirti jote, liria, dëshira për të shijuar jetën, fuqia sërish, rikthyer te ti. Një në zemër. Wow. Në zemërën tëmë. Një të fuqi të madhe. Një. Ke gjithçka. Dhe shiko ëndrën tënde tani. Cila është ëndra jote? Cila është jeta jote e ëndrave? Si do të jetosh jetën? Çfarë do të krijosh? Cili është qëllimi jot në këtë botë? Çfarë do realizosh? Ndjeje dhe shife vetën se tashmë ke. Ja dole plotësisht. Jeto në zemër. Në këtë qas po jeton në një botë të re. Në këtë qas je njëriri. Në zemër, ke gjithçka, shërimin, lumturin, paqen, ke arritur ëndrrën tënde. Ndjeje zemër, si gëzon dhe ushqen këtë ëndër, e ushqen. Këto ndjeje zemër, si bëhet e gjallë dhe gëzon sërish. Një trupin të lirë. Dhe lësho në zemë si njëriri që kryon një jetëre nga forca e madhe dhe zemrës. Ja dole plotësisht. Ndjeje lirin brënda teje. Shijoje plotësisht jetën, rrezet e diellit në lëkurë, ujin e freskët. Lësho në zemrën tënde dhe kujtoje këtë ndjenjë lirie, paqe. Je i plotë.
Iblo. Yadol. Mzem. Yiblo. Ja dol plotësisht. Dhe tani vendosi duart në zemër dhe bekoje zemrën tënde për të mirën më të madh. Bekoje trupin tënd dhe shpirtin tënd. Dhe le të jetojmë të lirë. Le të jetojmë të lirë. Në zemër. Le të jetë shpirti jonë i lirë në këtë botë. Le të jetë trupi i shëruar dhe zemra e hapur. Le të ecim në këtë botë me dinjitet. Le të krijojmë. Le të krijojmë sërish dhe sërish. Në madhështi, nga zemra jo. Dhe ta shojmë krijimin tonë në këtë botë, të ndihemi krenar me gjithçka që arritëm. Ti ja dole, ja dole tani. Ja dole. Ti jetosh në zemër. Kjo është fuqia jote. Dhe të krijosh, dhe të krijosh nga zemër. Kjo të jep lirin. Ndjeje në gjithë trupin tëndë. Dhe ndjeje rjedhën e jetës. Ndjeje rjedhën e jetës në gjithë trupin tëndë. Dhe lësho në gjithçka që krijove. Lësho në gjithçka që arrit. Ja dole. Faleminderit. Ndjeje brenda teje. Falënderimin. Për zemrën tënde. Dhe për hapë këtë ndjenjë, për hapë në gjithë trupin tëndë, dhe rrethe rrotull teje. Dhe ndjeje dashurinë në zemër, dhe për hapë në gjithë trupin tëndë. Dhe në këtë formë, nga dalë, nga dalë, ne hapim sytë, kur ti je gati, mund hapësh sytë, në një botë të re, si njëri, i ri.